Gjykata e Tiranës nuk ka regjistruar zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit. Asambleja zgjedhore datës 7 shkurt nuk është ende legjitime dhe përpasoi drejtuesit e futbollit shqiptar nuk mund të marrin vendime. Abuzimet dhe paligjshmëria e disa shoqatave që votuan janë faktuar në gjykatë. Për të sqaruar nga ana juridike, Report Televizion kontaktoi me avokatin Fation Sheu, që deklaron se Federata u mendua të manipulojë opinionin publik me reagimin zyrtar. Në datën 13 mars, gjykata u ka dhënë kohë deri në datën 26 mars si të plotësojnë dokumentacionet e munguara. Dhe një pjesë e dokumentacionet e munguara ishin kush janë anëtarët që kanë votuar, subjektet a janë të regjistruara në QKB apo në regjistër publik në gjykat, nëse do ishin shoqata, kur kanë marrë mandatet e tyre, dhe një sër dokumentesh ligjore që janë detyrim për të plotësuar. Dhe nga data 13 mars është vendosur afati deri në datën 26 mars, pra kanë pasur mjaftueshëm kohë në dispozicion për të plotësuar këto dokumenta nëse do ishin të ligjshme. Gjykata ka marrë një vendim, dhe në vendimin e argumentuar të gjykatës, thuhet se konstatohet që votojnë subjekte anëtare me statusin e anëtarit që nuk vërtetohet që janë të regjistruar as në gjykatë dhe as në QKB. Pas denoncimit publik që Report Televizion ka pasqyruar ekskluzivisht, ishte rada e drejtësisë për të shprehur mbi abuzimet e bëra në zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit. Po çfarë do të ndodhë tani? Këtë e sqaron avokati Shehu. Ky vendim gjykate është përshpejton, le të themi, gjyqin që kandidatura e zotit Fino ka çuar në kasin e Lozanës. Kështu që besoj se është një provë e padiskutueshme e cila e përshpejton rizgjedhje atë vendimin për të bërë zgjedhje sërish në futbollin shqiptar.